Në mjediset e shkollës së mesme 28 nëntori në qytetin e Shkodrës është zhvilluar mbledhja drejtorëve të arsimit parauniversitar ku të pranishëm ishin Bardhok Pulaj, drejtor rajonal i arsimit, dhe Selman Hodaj, drejtori i përgjithshëm i arsimit parauniversitar. Gjatë kësaj mbledhje u vlerësua angazhimi mësuesve dhe drejtorëve të shkollave. Sipas drejtorit rajonal të arsimit Bardhok Pulaj, gjatë kësaj periudhe është bërë mundur ndërhyrje në infrastrukturën e disa shkollave me probleme, të cilat nuk kanë ofruar kushtet e duhura për procesin e mësimdhënies. Sot bashkë me drejtorin e përgjithshëm të arsimit parauniversitar jemi në Shkodër në një takim të planifikuar me drejtorët e shkollave për të parë çfarë problematika shka, si është situata fillimit të vitit shkollor. Dhe nga ajo çfarë informacione shka mund në shumicën e shkollave të Shkodrës, procesi mësimor do të fillojë normalisht. Pra nuk kemi asnjë shkollë e cila mund të mos fillojë procesin mësimor, por normalisht është ndërhyrë në disa shkolla. Disa shkolla të tjera kanë probleme me infrastrukturën, por gjatë këtyre ditëve deri të hënën ne do përpiqemi që ato probleme të cilat mund të zgjidhen nga drejtorit e shkollave, nga mësuesit e tjerë e tjerë, ne mund të, pra procesi mësimor nga pamja e infrastrukturës, nga pamja e teksteve mësimore, sidomos tekstet falas për fëmijët e klasave të para, klasave të pesta dhe kontingjentet e nxënësve që i përfitojnë të tekste falas dhe librat e nxënësve të tjerë janë të gjitha në të gatishmëri për të filluar procesin mësimor. Drejtori rajonal i arsimit Pulaj deklaroi se kudo do të ketë një nxënës, do të ketë edhe një mësues për të treguar kështu se pavarësisht emigrimit të popullsisë, shkollat do të jenë të hapura për të gjithë nxënësit, të cilët jetojnë edhe në fshatet më të largëta. Lëvizjet demografike kanë krijuar problematika në numrin e nxënësve në përshkolla. Por asnjë shkollë kudo ku ka një nxënës, ka një mësues. Pra kudo që ka nevojë në qoftë në arsimin fillor, apo në arsimin anëveçar, gjithmonë ne nuk braktisim asnjë nxënës, ku ka një nxënës në pamundësi lëvizje, me transport ne të garantojmë mësimdhënie, shërbim për çdo fëmijë në çdo fshat dhe në çdo zonë. Në të tre prefekturat që përfshin drejtoria rajonale arsimore janë afro 400 shkolla të cilat do të fillojnë mësimin të hënën e 16 shtatorit, ndërkohë që të shumta janë shkolla të cilat pavarësisht ndëhyrjes kanë klasa në gjendje të amortizuar, të cilat nuk janë në kushtet optimale për të pritur nxënësit në këtë vit të ri shkollor.